Hai Mirë dhe që mëngjes. kur Arjonu ke kisha vënë reqe, ke kjo kënga në fund, dilë kanë ca fëmi Po, të po pëse ne ndërprejmë kështu këta, me në kështu bëp me stop në fund. Unë jo, po mbaron të kënga, po mbaron të dalë nga dalë. Ishte Flori Mumajesi me Klajdin edhe me Brunon që në rikëtë në këtë pjesë të radhës të programit tonë, pas që ndojshëm edhe pak publicitet. Edhe ato goca duke shën kajsh në formë Arjonu, në atë plajin e mërkullushëm të dërmiu. Se s'ke parë mua, shive qikse, na qërimë dhe zatë gjatë. Dale një portret aty për Arjonin, ta shojnë pak. Mas 20 vite është trajnime. Por nëse nuk keni 20 vite e dispozicion si që kam pasu unë, dhe keni vetëm pak momente për të stërvitur, ose donin që gjithësësi gushti të ju presë. Ja, ja, se nuk jam bukur, është të duke si kur mburevi. Se personal trainer që është me ne në studio tani mund të ketë... Si themi dot ati, Ajde, bëhemi gati. Bëhemi gati, kush e ka bicepsin më të madh tani. Jemi me Marin Cama, i cili do të na sjellë disa këshilla se si të mbajmë trupin në formë edhe përgjatë periudhës së plazhit, po mbi të gjitha se si të kujdesemi për veten pasi plazhi të ketë mbaruar apo jo. Marin, mirëmëngjes, shumë faleminderit që jemi ne. Një fizioterapist që i ka dedikuar jetën edhe fitnessit. Po le të themi që kryesisht fitnessit. Në rrjetet sociale je jashtëzakonisht shumë i ndjekur, unë ti shoh të gjithë postimet, shoh këshillat që jep, le të themi që nga fizioterapia ja ka dedikuar një pjesë të mirë të jetës stërvitjes, edhe të ndihmosh të tjerët që stërviten mirë. Patjetër. Fizioterapia më ka ndihmuar të jem përgjegjshëm shumë edhe për shëndetin e mbrëmshëm, jo vetëm për estetikën, por për funksionalitetin, për mirëqenien e trupit. Është një shtesë shumë e frytshme që më ka dhënë prioritet, le të them, më ka dhënë përparësi për me e zhvillu më të plot si profil trajnimi. Ne kemi ty, Marin. Unë me origjinë jam nga Shkodra, nga Hoti, por legjion. Marioni, pasi gjithë Shkodranët sot në program, por Arion kështu. Po, edhe pse gjithë 90% e personave më konsiderojnë më qynë nga Kosova. Më pysin. Madje e marrin për të mirë qenë që jam nga Kosova, më thonë, qa veni Kosovës je? Më pysin më aje nga Kosova, e kanë bërë fakt. Dinë se të tërpreva bisedën, po sigurisht, a ju që jeni, se mos nga zona e Shkodrës, nga zona e Lezhës, kam vënë rejtë që ruani me fanatizëm dialektin tuaj edhe gjë shumë e bugur në fakt për ti për cilë vlerat e vëndit tuaj. Ndërkohë, e rikëthejmë vëmëndi edhe një herë, Arion, tek këshilla, tek fitnessit e tek fakti që të kanë ndihmuar fizioterapia për qenë më koshent për çfarë ke për brenda dhe automatikisht si ta përmirësosh dhe estetikën tënde. Sa vite je në këtë profesion? Jam prej 7 vitesh trajner personal tek e tek me individin. 7 vite? Po, me kod plot. Edhe pse këto vitet e fundit është bërë shumë populore, si gjë. Le të themi këto 2 vitet e fundit post-pandemik dhe post-pandemik është përhapur goxha shumë. Po, po, mendoj që po, se është rritë edhe ndërgjegjësimi. A ka në... Yes. Jo, po mendoja, a mund të bëjnë të gjithë rolin e personal trainer, apo abuzohet sot në treg me këtë emër, me këtë titull, apo me të qënurit instruktori fitnessit? Po, them që po. Ashtë, si me e thonë. Thue, thue, mëse vlimane, nuk i bia s'kujt, thue. Mendoj që jo, mendoj që po, edhe për këtë arsye, kam zgjedh edhe këtë form informimi, për me filtru gjithë informacionet që qarkullojnë vërdall, edhe me i dhënë një formë matë qartë, matë thjeshtë, praktike, edhe të kapshme, pra të kuptushme për gjithë, thjeshtë. Në fund-fundit, fitnessi nuk është një shkencë, pra mirëqenia, kujdesi për trupin, stërvitja, ushqimi, nuk është kaq e komplikume sa që kanë bërë duket. Është thjeshtë. I vetmi problem është durimi në këtë proces. Është proces që gjatë, që kërkon durim, edhe shumica nuk ka durim, edhe kërkojnë trendin e funit, ushtrimet më të bukura që duken në Instagram, du ndryshojnë në rutinën duke sikur transformohen, sikur ndryshojnë më shpejt, duke kalu sa nga një mënyrë tjetër, por që rrota është shpik, gja, edhe mënyra si funksionon trupi është e njëjtë si sot, si para 100, si para 1000 vitesh. Kështu që donë, ashtë e proces që donë durim, disiplin, edhe që ta mbashë rritë në kohë. Element tipik që shqiptari si ka. Durim dhe disiplin. Atëre, unë shonë në rjetin të në social Instagram, që ke postuar një video jo më larkë se para 4 ditesh, që shkruet, 5 hile të vogla që në ndimojmë të dopsohemi. Na i ripërsërit dhe ne këto 5 hile? Oke, tani, e para. Duhet që mëngjesin, vakti i pari mëngjesit, të konsistojë të ketë përmbamje proteinike. Tjenë ushqime proteinike. Proteinike që do të thotë cilat janë këto ushqime? Vezët,
që kanë protein, është mund të jetë fileto o gjeldeti, që mund të hidhet, mund të vendosë si për një bukë të thekur. O, që në gjithë nuk hatë ajo. Për shumë persona, unë e kam shumë kolaj, shumë veta e kanë shumë kolaj. Gjasht, oke, gjasht mund të jetë pak herë. Ke mund bash një smoothie me pak protein pluhur, kosi grek, është fantastik, me bronica, me fruta pylli, sipër. Pra këto i variant, mund bash petula me pluhur proteinik, që i hedhë pak mjallë sipër, pak... Pra, fokusi i mëngjesit dhe tjetë proteina. Proteina edhe i ndyrnat. Mund të marrësh fara frutat thata, avokado, super, pak gjalp, pak vajulliri, mund t'i hedhër sipër, omletës për shembull. Për çfarë syje? Për shkak se proteina është ai makronutrient që na më të ngopun gjatë, për një kohë gjatë, kërkon kohë që të tretet në sistem, na furnizon me proteinat e nevojshme për sistemin muskular, imunitetin, edhe shumë procese të trupit. Pasi mëngjesi paracakton... Po thot që anglezët e pas kam pas mirë? Po. Me fasule, me vez, me salsiqe... Ajo është fantastike. Unë ta kisha mundësin të aboja gjithë mëngjes vetë, ajo është fantastike. Që do thot, anglezët pas kam pas të drejtë, niseshin për lufta ta me atë mëngjes? Bravo. Bravo. Ajo paracakton se si ti do ushesh gjatë pjesës tjetër ditës. Nëse e nis ditën me çokolata, me amelsina, me shiqerna që qojnë shumë insulinën dhe e përplasin prapë në tokë, pas një orë, dy orë, do dush të konsumosh prap. Pasi trupi nuk ka nevojë vetëm për kalori. Ai ka uri në momentin që ti nuk jep nutrient, jo vetëm se kërkon kalori boshe. Pra, kur ka uri, do t'i japësh ushqim me vlera, jo vetëm shishërna. Do ta lësh në punë praktikisht organizmin të tretë dhe në automatikisht të bën të kesh uri. Këshilla e parë atëherë ndalisi me proteina, po, këshilla tjetër. Këshilla e dytë, më duket se ishte ajo e dyta, ishte për pjatën. Kjo është një kleç, një hile që mund t'i bëjmë. Nuk është thotë na i rendisësh siç i kanë Instagram, na jep total, po. Kjo është një kleç që mund t'i bëjmë menjes tonë. Trurit tonë. Në vend që pra ushqimin e përditshëm që konsumojmë, mund ta konsumojmë një pjatë më të vogël se zakonisht. Pra sasia tjetë ajo që ham zakonisht. Sasia e njëjtë, pjata më e vogël. Thonë që pjata në ngjyrë blu po. Ndikon te menja, te receptorët me të dhënë ndjesinë e ngopjes së madhe përpara. Disa restorante në fakt i mbajnë blu kastile se kanë sasi të vogla ushqimi. Po, ngjyra blu. Edhe mund të përdorim pjata më të vogla me të njëjtën sasi ushqimi. Duket sikur po ham shumë. Vizualisht duket sikur po konsumon më tepër. Edhe madje mund të lësh një pjesë në pjatë. Edhe mund të përdorosh edhe lugë dhe pirunj të vegjël në shtëpi nëse e ke sikletë apo diçka jashtë. Mund ta përdorosh në shtëpi. Edhe ajo të ndihmon që të hash më avash. Pjesa pika 3. Pika 3 është që duhet të konsumojmë përpara, nëse kemi një pjatë përpara me shumë, nëse kemi shtru tavolinën para edhe kemi një pjatë bollshme me proteina, me mish, me zerzavate, perime, me karbohidrate, me pasta, oriz, duhet të konsumojmë... Kjo që përshkrove ti ishte darka e vitit të ri. Wow, unë ati isha ajo! Jo, jo, në drek, në drek, në drek. Flasim për pjatën, jo, flasim për pjatë dreke, është mase praktike. Pra, filto pule, ke perimet, ke brokoli, ke karota, ke lakër, ke orizin, ke pasaj një vafër në fund. Tu po fletë për një njeri që gjaj e di se sa qëfar duhet të hajë nëse do të qëndroj i shëndechëm. Po fletë në prisë në uris. Po. Që të... Qëfar duhet të bëjmë për para se të konsumojmë ushqimin? Jo, para se të konsumojmë ushqimin asë gjo. Bile edhe uj që thonë para ushqimit, unë nuk jam shumë dakord me atë gjo. Që të bashkosh ujnë me ushqimin. Duhet të konsumosh fillim perimet, zezavatet, që kanë shumë volum, zen shumë volum. A që ta kuptoj, po të regojmë rendin se si duhet të konsumojmë. Pra, perimet në fillim, salata në tavolinë. Salata në fillim, do me dhe? Salatra, perimet, zezavatet, që zen volum, po nuk kanë shumë kalori, edhe kanë nutrient. Pasaj kalon të kushimet e tjera. Edhe në fund, ke edhe ma pak nevojen për me konsumu një pije, apo një amelsina, diçka në fund. Tani, unë të të marrë një këshill, unë po nuk këngra një gjë të ëmbël. Po sikur se në fund, sikur një kafshat idiote të një gjë të ëmbël, një grimc çokollate, mua më duket sikur s'kam drekuar mirë. Edhe pse mund të këngrën super shëndetshëm, e kam nevojë të një gjë. Edhe unë kam nevojën e kësaj. Po është okay? Është okay. Është okay. Është okay. Nuk ka të thonë që do të mbahemi 100% një dietë të pastër, strikte, natyrale. Është një rregull 80-20%. 80% e ushqimit është konsumet normalet, vi nga ushqime naturale. Dhe 20% e ushqimit
nevojave ditore të individit mund vi nga ushimet jo naturale, pra sheqerna, amelsinat, çokollata, pije, një xhek, një chunk dark. Kështu që 20% ushqimit ton. Është okay. Jemi duke ngrënë gjithsesi shëndetshëm nëse her pas here ham një copë çokollatë zezë. Është normale. 70%. Edhe jo të zezë, mund të hash, ku diun, çfarë do të qoftë, lakta, albe, çfarë do të qoftë. Një copë të vogël, tort, çfarë do të qoftë, mund ta konsumojmë. Mund ta konsumojmë. Kjo është këshilla e tretë që ne dham, pra pikërisht rendi në cilën e duhet të konsumojmë. Tani nisim nga gjërat me shumë volum, por që nuk kanë shumë kalori. Po. Këshilla e katërt, është që studimet, sepse gjithmonë përpiqem që të marr sa më shumë informacion për gjatë viteve që postoj. Studimet thonë që në ambientet e zhurmshme ku ka shumë stimuj, drita, muzikë, njerë, edhe kur ke bisedë në tavolinë, kur ke telefonin kryesisht përpara, kemi tendencë të konsumojmë më tepër ushqim, pasi nuk kemi të ndërgjeshëm, edhe nuk e shikojmë, edhe nuk kemi ndërgjeshëm për trupin tonë, si po ndihemi, sa plot jemi, sa të ngopun jena, na kap inercia, pra nuk kemi të vëmendshëm se çfarë po ndodh me ne. Është vetëdijesimi. Edhe kjo është që të evitojmë sa të mundemi faktorët. Të bëj një batut tani, stimut. I vetmi ambient që ti përshkrove që mund të ha ushqim kështu si shtuat ishtë të ha në tualet. Se, në shpi ke njërës që flasin që të drekojnë në jo, nuk, nuk kemi, kurse si të, nuk kemi se si ti evitojmë gjitha këto. Por që sa më pak nga këta elemente kemi, mund, aq më mirë. Mund është. Edhe ti jesh në ambiente të mushur me stimuj, por du ti jesh i vetëdijshëm për veten tonë. Po konsumon ushqim. Çfarë po bën, se sa po han, se si po ushqesh. Tjetra është ta përtypimi mirë ushqimin, kjo është fondamentale. Jo vetëm për estetikën, por edhe për mendjen e mërendshme. Se e lodhin. Kam dëgjuar një kuriozitet për Madonën që të mos shëndoshe dhe të punonte mirë sistemi tretës në organizmin e saj, thoshte që përtypte deri në 28 herë një kafshat. Mua më duk shmënduri. E provova njërë këtë për kuriozitet, nuk shkoja më shumë se 15 herë. 15 herë. Dhe ajo 15 herë ishte duke shtyrë. Nuk ka të bëj, vardhën nga përqindja, nga sasia e përshtymës që prodhojmë, që sa shpejt bluhet. Sa dhëm kemi ngoj. Sa dhëm kena ngoj. sa shpejt bluhet ushqimi, po kjo është shumë rëndësishme. E qetëson sistemin tretës, e ban ma eficient tretjen, marrim gjitha vlerët e ushqimit, se kur konsumojmë shpejt shpejt, që e kalojmë pa e përtyp. E vështirësojmë tretjen. E vështirësojmë tretjen, nuk marrim edhe vlerët ati ushqimit që përkonsumojmë, nuk i marrim të plota. Kjo është edhe diçka tjetër. Sepse coptimi që i bëhet ushqimit është një nga proceset e tretjes, apo jo? Është jashtë masë shumë i rëndësishëm. Është një game changer, ndryshon lojën komplet, të bënd të ndjeshë ngopur shumë a shpejt. Pra, kushdo që shikon, kushdo që përna shikon, të marri disa nga këto këshilla edhe t'i aplikoj. Jo në njërë absolute. Atëre, duke ndjekur këto këshillat e tua, dhe duke qenë shumë realist, një njeri që fillon dhe hyn ndërmer një rrugë rehabilitimi estetik ose shëndetësor në përmjet ushqimit, po pa kryer aktivitet fizik, në sa kohë mund të apërmirësoj gjendjen e ti fizike? Duke ndjekur këto 5 këshillat bazë që ti dhe? Sa ma shumë hapsin ke për të ndryshu trupin, aq ma shpejt fillon duke të ndryshimi. Pra nëse e një person obez, 100 kile, fillon transformimin shumë më shpejt se një person që është 80 kg dhe do të humbas 10 kg të fundit. Pra, një 80 kg që përshkuar 70 kg do ta ketë më të vështirë se sa një 100 kg që të shkojë 90 kg. Pra ndryshimi duket më herët, shumë më herët, më shpejt. Edhe humbet shumë më shpejt pasi ka shumë ekses. Që do të thotë 3 muaj, 5 muaj ndryshimet e para. Ndryshimet e para fillojnë që 2 javë, që 3 javë, pasi janë ato humbjet janë lëngjë të trupit, toksinat që mbajnë, ato shkrirët e para. Të dhjamit superfajsor. Të lëngjëve të trupit, edhe të ndyrës që fillon edhe shkrihet. Që do të mjaftonin 2 javë për dikë? Pa tjetër, është edhe, patur një si kur edhe një javë, pasi ke shfryrje edhe të zorve, barku është automatikisht, kur ti konsumon pastër, ik bloating, ik fyra barkut, që ndjeme edhe kur hamë shumë në i herë. Hamë shumë, po jemi të fyrë. Ajo ik, fillon njësh më mirë edhe në aspektin mendor, pasi sistemi tretës është lidur direkt me sistemi mendor, edhe je ma energjik, ma alert, ke ma motivim me vazhdu për qësë. Një vajzë ose një djalë në këto momente që është duke në ndjekur, ose një zotri dhe një zonjë, që i ka pushimet 15 e fundit të gushtit, cilë do t'ishin këshillat e tua për t'i dhe një boost të shëndetit ose estetikës të tyre, ndoshta s'kam pas punësi të kryejnë aktivitet, ushqen mirë gjatë gjithë vitit, po duan gjithsesi të ndihmojnë pak vete në daljen e tyre me rroba banjo. Çfarë mund të bënin?
Atër ka një muaj kohë. Në bazë të rrethonave dhe mundësive. Po, 15202 të gushtit i dhash. Arvesh. Se kur del ti? 15200 e parë. 15200 e parë dhe pastaj 15200 e dy. Për 2 javë është në rast i pashkëndijshëm. Sharila ka bërë në një vit 5 herë palestër. Po e ka nis 4-5 herë ama me pagesa dhe. Jo, 2 muaj bëra tamamun, Arion thua çfarë duash ti? Po, patjetër. Okej. Atëherë, 15 kohë. E para, duhet të ulim pak numrin e vakteve të ditës. Nëse konsumojmë 3-4 vakte bashkë me snack ndërmjet, e para të heqim snack, t'i japim kohë sistemit tretës. Pra vakteve ndërmjetës, e heqim vakte ndërmjetës, që mund të jetë për shembull ajo. Shumë vetë ai predikojnë vakte ndërmjetës. Unë nuk jam fort për në rastet kur ti don shëndet, por edhe mirëqenie, edhe pjesën estetike. Trupi nuk ka nevojë, trupi duhet t'i lejosh trupit të ndjejë uri. Jo të konsumosh gjithmonë në shenjën e parë të urisë shëndjen. Duhet t'i lejosh të ndjejë uri. Procesi i ndjesisë urisë është shumë pozitiv për trupin. Stimulohen, po stimulon trupin, e bën më të fortë. Ul numrin e vakteve. Është një punë me menjen tënde, duhet të punosh me menjen tënde, ta vizualizosh veten se si do jesh, pra ta motivosh veten nga mrena, të vijë motivim mrenshëm, se si do të dukesh, ajo do të shtyjë që ti ta mbash këtë proces, të lëvizësh teshës, të ecësh sa të mundesh gjatë ditës. Përdorësh ashensor, të përdorësh shkallën e ashensorit. Ta mbash makinën larg vendit punës apo të shkosh në kam diku në vend të makinës. Pra të shtosh aktivitetin ditor sa të mundesh. Edhe pa palestër po thotë. Edhe pa palestër. Pra ata shikojnë akses në palestër, mund të bëjnë palestër, por pa e vrap vetë. Çfarë ka ti ke shtëpinë? Kat 5? Kat. Kat po. Ti gjithsesi shkon kat 5. Dhe zbritja. Por shëndet ku, por shëndet ku shit edhe ulu prapë kat. Ka probleme me zbritjen e shkallëve, le të mos bëhemi me mua. Në fakt qëllimi ka. Ai kërkove vetë 15 ditë, 15 ditë ishin këto. Unë qëllimin e kam të shëndoshem për të gjithave, kështu që besoj se ka edhe për ne që duam të shëndoshemi pak ka një tjetër lloj rutine për ta ndjekur. Gjithsesi sikurse ne e tham ti, shpërndan shumë informacion edhe në rrjetet sociale. Pra nuk mjaftohesh vetëm me ata klientë të cilët të vinë rregullisht në palestër dhe duan të marrin mësimet e tua, por shpërndan shumë informacion edhe në rrjetet sociale. Si ka shkuar ky trend për ty? Besoj ka qenë një diçka pozitive dhe unë mendoj edhe feedbacku që ti shkëmben me publikun duhet të jetë shumë pozitiv. Është diçka që un jam shumë mirënjohës edhe e shikoj si privilegj realisht me shërby në këtë formë. Pasi mban mundin shumë mirë kur marr feedbackun e tjerëve, kur një më i tjerë du përveç pjesës personale që kam me klientat, nga që vazhdimisht jam në informim vazhdueshëm, studime të vazhdueshme, edhe kam shumë info me nda dhe them pse mos me nda. E që të u baj shumë të kuptueshme edhe shikoj nga ana tjetër shumë persona që dëmtohen, që nuk dinë, nuk kanë informacione. Edhe realisht më vjen keq, i kam edhe në palestër që nuk kam. Pra, shikoj edhe rreth meje persona që nuk kanë mungesë informacioni, mundohen, e kanë dëshirën, përpiqen, por nuk kanë drejtimin e duhur. Atë ka rasti se ti je personal trainer normalisht që ti edhe me të drejtë merr pagesë për të ndjekur nga një profesionist. Të ka ndodhur për shembull që të kesh ndalur gjatë një orar pune dhe ke parë dikë që nuk po stërvitej mirë dhe i ke dhuruar dhe atij një këshill më shumë. Patjetër po, jo vetëm unë, këtë e bëjmë gjithë, mendoj që gjithë e bëjmë si trener personal. Nuk mund të jemi aq strik, pra aq sikali me i fokusuar. Do hedhësh syt nëse shikon dikë që pse jo, ja jep një këshill të vogël, ja jep sugjerim, edhe pastaj vazhdon me klientin. Gjetja e fundit, e di që kemi vetëm 30 sekonda, po kam një pyetje. Unë e di përgjigjen, po ja bëj gjithsesi pyetjen. Po. Çfarë të kërkojnë ndjem ca vin për të përmirësuar dhe çfarë të kërkojnë vajzat? Ndjem. O vllai, si më boksoj më vaj. Si më boksoj. Pra kalon direkt te pjesa e pamjes, pjesa. Pra. Ti pres çik to thon? Ti nxjerrim çik to? Pra muskujt e barkut, muskujt e bardhë dhe krahut. Muskujt edhe pjesa sipër, okay. Po, për shumicën. Përse vajzat? Vajzat pastaj dihet, vajzat direkt kalojnë te fund shpina. Shiko, kam një pjesë të trupit që e kam me merak. Edhe për gjitha ajo është pjesa e trupit. Ajo është pjesa e trupit. Fund shpina. Pra, duan fund shpina, duan pjesën e kofshëve, pjesën e pulpave. Shumë interesante ndarja midis dy gjinive. Çuna pjesën sipër, gocat pjesën poshtë. Ndërkohë Ario, nëse javën e fundit do jemi në terren, pse jo mund të bëjmë një stërvitje me Marinin edhe të stërvitemi dhe unë dhe ti do t'ia treguar edhe publikut. Fantastike. Galiçeni. Do ta mendoj ose këtu poshtë Oborjorës, është në një vend fantastik dhe një kopësht shumë i bukur. Faleminderit shumë Arin që ke qenë me ne. Faleminderit shumë.
faleminderit. Shumë mirë. Të urojm shumë suksese në këtë periudhë që me siguri do të gjej pak pa punë, se njerëzit janë me pushime dhe unë besoj që kjo është periudha që ka më shumë punë ai. Unë mendoj që, domethënë, nuk janë të dedikuar njerëzit. Ata që kanë punu gjithë vitin tani e shijojnë pushimet. Dosa ata që ata fiksuarit ata të një gushit, të 15 gushit, ata përpiqen tani të bëjnë shumë. Ata janë deri në fund me ty. Mirë, ne ndërkohë ju falenderojmë edhe ju që na keni ndjekur në pjesën e dytë të programit ton, por ne kemi edhe një pjesë të tretë. E kemi? E kemi, Arion. Nuk dojkin në shtëpi tani? Jo, jo, ke dhe një orë e 8 minuta. Deri në orë 10 do të qëndrojmë së bashkë me ju të dashur miq, por ama do të kthehemi pas edicionit të lajmeve.